single apo në një lidhje, si hyri Olsi Bylyku në Big Brother VIP 3. Olsi është personazhi më i ri që është bashkuar lojës së Big Brother VIP Albania 3. Aktori humorit ka qenë së fundmi në qendër të vëmendjes përse i takon jetës e tij sentimentale. Pas ndarjes së bushme nga Egli Tako, Olsi u përfol për një romans me gazetaren e televizionit Klan dhe Nadalura. Dyshja nuk ka ndalë ende në një reagim publik, ndërsa kjo e fundit ka mbyllur rrjetet sociale me njëherë pas bujës për lidhjen me aktorin e njohur të humorit. Para se të bëjë pjesë shtëpisë së Big Brother, në një intervistë për Fan Club ai ka folur pak rreth statusit të tij aktual. Olsi hyn si Olsi, single, i martuar në një marrëdhënie të komplikuar, i kam lënë jashtë, ama jam i hapur të krijoj lidhje. Nuk është se është e vendosur përpara se të hysh në Big Brother VIP, besoj se është pjesë ndjesie dhe unë ndjesit i kam lënë në Big Brother që të jenë real, shprehur ai ndër të tjera.